të pashtruara prej vitesh, me ujra që rjedhin lirshëm në të gjithë sipërfaqen, pa trotuare, pa ndriçim të plot, është kjo problematika që paraqitet në shumë rrugë dytësore në qytetin e Durrësit. Larg projekteve me hapësira publike të gjelbëruara dhe ndriçuara, ajo çfarë mund të thuhet për Durrësin është në Durrës, por pa rrugë për në shtëpi. Televizioni Adrianet, në vimësi të ndjekjes së problematikave që lidhen me infrastrukturën, ka ndjekur pikërisht situatën ku ndodhen rrugët mes lagjeve të qytetit. Ajo çfarë duke qartë është se gjendja e tyre lë shumë për të dëshiruar. Sot jemi ndalur në kryqëzimin e tre rrugëve në lagje me numër 8, pas spitalit të qytetit. Pamjet flasin qartë, ku tu mjetet qarkullojnë me mjaft vështirësi. Rrugët kanë vite që nuk shohin ndërhyrje. Ndaj dhe situata është e tillë. Pa trotuare ku mund të ecin këmbësorët, pa ndriçimin e duhur dhe në të gjithë sipërfaqe me gropa, këto rrugë nuk kanë asgjë të përbashkët me hapësirat urbane të jetës në vitin 2020.